nderuar të rishikues, selam aleikum. Ditë pas dite po vazhdojmë shoqërohemi me emisionin e drejt për drejt freskia e Ramazanit. Për t'ju përgjigjur pyetjeve që ju mund të keni për Ramazanin për këtë muaj, si dhe agjërimin, sot të ftuar në studio kemi Hoxhën Agim Bekiri, i cili vjen nga Shkupi. Hoxhë, selam aleikum dhe mirëseardhët. Aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Mirësevgjeth dhe faleminderit për ftesën. Atëherë Hoxhë, si është Shkupi këto ditë, na tregoni për qytetin që njihet për atmosferë të veçantë Ramazani. Po, si që e tha edhe vetë, në Shkup ka një atmosferë shumë të mirë të Ramazanit. Më thonë, gjatë gjithë ditës do të kësha tha, po sidomos në kohën e iftarit, edhe në kohën e namazit të taravive, lëvizjet vërehen ma shumë, ka gjallërit madhe, ka frekuentim të mirë të gjematit në për gjamija të ndryshme, Shëqëri Zotit ka shumë gjami dhe njerëzit kanë mundësi dhe me thonë që ti ndrojnë gjamit, ti ndëgjenë ato zërat e këndshëm të imamve të ndryshëm të cilët fali namazin e taravis, është shumë mirë më një fjallë, alhamdulillah. Po, tash më kaluan 10 ditë, kishtë aktivitet ndryshme gjatë ti muaj në për gjamit ndryshme të Shkupit? Po, si zakonisht gjamit kryesore në Shkup, në thënë, kanë ligjerata fetare gjdo dit, kanë lezim të kurane që quëtë Mukabele, në thënë, ma dje përshak të interesimit të math edhe në përgjamit e vogla, se ma herët përshemë vetëm në përgjamit kresore është mbajtur ligjerat fetare gjatë mas namazit e i qindis, mirë po me kalimin e kohës viteve të fundit, përshak interesimit e njerëzve për të ndëgjuar ligjerata fetare, në thënë edhe në përgjamit e vogla, mas namazit të drejkës. Kjo është aktiviteti kryesor. Ka edhe misafirë për shion të ndryshëm që thiren edhe prej Kosovë, edhe prej Shqipërisë, edhe o gjallarë ndrohen prej një gjamije në gjamin tjetër, tribunat të ndryshme, tretimi temave që kanë të bëhen me Ramazanin e kështë me rathë. Pa dyshim shikues nga Shkupi, kemi të regull të në emisionet tonë, Hoxhë. Atëherë, shohim nëse kemi telefonatën e parë për emisionet sotëm. Atër lexojmë disa nga pyetjet që kanë ardhur përmes mesazheve, thotë një shikues që 10 vite fal namazin, mirë po këtë vit nuk po i fal 5 kohët, një kohë po shkon dhe nuk po falem, ndërsa tani prap po filloj, thotë çfarë më këshilloni, pra ka shkëputje të ndryshme kohë pas kohë nga namazi? Namazi, në më thënë, është obligimi kryesor pas besimit. Çdo neglizhim i këtij obligimi të madh nënkupton një devijim bajagi të madh nga feja e Allahut. Prandaj këshilloj që në listën e prioriteteve të tij ta ketë namazin mbi gjithçka. Madje edhe farzat e tjera, detyrimet e tjera fetare që janë. Prandaj me namazin nuk ka lojë. Namazin jo një namaz. Një namaz në mujt, ose një namaz në vit me t'ikë shumë. Prandaj, duhet që t'i kushtoj rëndësi më të madhe këti obligimit të cilë për cilin ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se shtylla e fesë. Si mund të përfitojmë për shembull prej veprave tjera, kur ne shtyllën e rënojmë, e prishim, ose nuk e kemi stabile. Nëse nuk është edhe atë si që ka përshkruajtur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është shtylla kryesore, se përpara pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ju ka fol shokëve të tij, ka thënë, ka përmend, domethënë shtyllën e tentës, që është vetëm një shtyllë. Po, ato. Prandaj namazin kujdes. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u largu nga kjo botë dhe porosia e tij e fundit ishte që të kemi kujdes namazit. Prandaj namazi mos e le. Namazi nuk lihet për asë një loj arsye. Në qartë. Ndërko kemi tani edhe telefonatët e para për emisionin sotëm, i mirë presim. Alo? Ka ikur njëra? Inkuadrojmë tjetërën telefonat? Alo? E ka tina. Po, tash me jeni drejt për drejt. Por, zroni? Jeni inkuadruar? Alo? Po, për ju dëgjojmë shumë mirë. Ha, me më dëgjojmë. Unë kam pyetjen për Hoxhën. Jam lak 81 vjeqar. Po së më po agjiroj. Kam jam smut preseqerit. Am takon me pagu.
Në rregull, e qartë është pyetja juaj. Faleminderit për këtë telefonat. Do të merrni inshallah një këshill nga hoxha. Atëherë hoxha, çfarë këshille keni për këtë nën 81 vjeçare, e cila është shumë e brengosur pse s'mund ta agjëroj dhe është smundur njëkohësisht nga smundja e sheqerit. Do ta paguaj apo? Ata në këtë rast, domethënë duhet të paguaj për çdo ditë që nuk agjeron një ushqim ditor për një të varfër. Dhe sipas standardit të shtëpisë, ajo mund të jetë prej 2 euro, 3 euro e kështu me radhë, se njerëzit kanë qejf të ti konkretizojnë. Kjo është e para. E dyta, një prej arsyeve kryesore që i ka përmend Zoti për mu liru njeriu nga agjerimi është në smundja. Prandaj nuk ka asgjë të keqe, njeriu shpërblehet sipas niyetit të tij, mirëpo duhet të paguaj nga një ushqim ditor një të varfëri për çdo ditë që nuk agjeron. Nëse muaji i Ramazanit është 29 ditë, faktikisht në ose në fund të Ramazanit ose çdo ditë, por më lehtë është në fund të Ramazanit një herësh, më thënë mi bo bashkë krejt 29 ushqime, mi logarit me një logarit e parafër dhe mi adhën një të varfori. Kjo është në situatë kur mund të bëj këtë. Pa. Në rast se, më thënë, pyetësia nuk ka mundësi, vështirësit madhe ekonomike që nuk ka asë një loj mundësie, atë lirohet edhe nga kjo, është problem. Pra është lehtësim, lirohet edhe nga kjo. Sigurisht, sigurisht. E qartë. Shohim se kemi tjetër telefonues në pritje. Alo. Po urdhroni. Po presim pyetjen tuaj. Jeni në linjë? Po, tashmë po ju dëgjojmë. Desha me bërë një pyetje, bërë një qyfy. Po. Jam qua. E ku marro me bërë një jetë. E a qysh ma mundi po shamu me bërë, ma bërë një jetë. Po. Qenë qënë të tyf, ku marru me pijuj me vonë njetë. Në regull është të qartë. A ka mështë të shamë me po dhe ma vonë njetë. Po, do ta kuptani këtë nga hoxha, falënderit për telefonatën. Tër hoxhë, me gjithë se është zhuar në syfyr, është dashur? E ka të vlefshme këtë? Vetë fakti që është zhuar në syfyr, dhe me thënë e ka bon njetë. Pra vetë se shumica e njerëzve e kuptojnë se njetin është shprehje, ato fjale që i thënë për qënë në vetu e në sumë, lillahi gaden. Pa. Vendosa të agjeroj për Allahun në mendje se kjo është njeti. Jo, pa. Njeti është ajo që e synanti. Pse e zgjuar në syfir? Më thon për më agjeror, sigurisht. Prandaj edhe nëse nuk e pi ujë, edhe nëse nuk e ke shpreh njetin me gojë, njeti ka qenë për ta agjeruar. Ka qenë për ta agjeruar, prandaj nuk ka asgjë këtu për ta plotësuar ose për ta kompenzuar. Është e plot, pra. Agjerimi është i plot, absolutisht. Sigurisht, kuptuam. E vazhdojmë. Nuk kemi tjetër telefonatë, të lexojmë një tjetër pyetje nga mesazhet apo kemi telefonues, na bën me dije regjia. Po, urdhroni. Alo. Po, urdhroni. Alo, Mirdita. Mirdita. Alo. Po, për ju dëgjojmë. Mirdita, vjera jeme është e smut, është e vjetër. Edhe nuk po mundet çdo namaz me marr avdes, kështu me mojt avdesin nuk mundet. E a ban me qeropa trosha me marra qysh është puna e mistës, a qysh është, a ban me dit. Po, pa tjetër, do ta kuptoni këto nga hoxha i nderuar, falenderit për telefonatën. Tërhoz në këto mosh me sëmundje, apo para prakisht hoxha do t'inkuadrojmë në një tjetër telefonat, mos e lëm shumë në pritje, po? Ana? Po, urdhroni. Selam aleikum. Aleikum selam. Po ta një pyqe për hoxën natë, kemi hoxë tjetër hoxën një. Unë e kumë lezu të bukë, që mështë zdo në pazi, me thonë me të si, 77 herë, respekt për të pa, shumë së vabë, shumë mirë. Pa i hoxëa tha, pa nuk ka numëri i limitu, me të të mund. Edhe njerë nëse mund të apërsëris një pyqen, pa zdo në mazi? Pa zdo në mazi, e kumë lezu të lezu të më lita të shka do më bjenë dorë. E ku më lezu që pas do namazi me thonë që sta kërë lashtë 77 herë. 77. Pa, në regull. 77 herë. Po unë e ku pa kanë që në hepë, pa i hoqë atë atë natë, zvonë që pa një limitu më numëri. Në regull. Falënderit për telefonatën tuaj, kishtë shumë vështërsi këtë me zedëzuan
pyetjen, por paraprakisht është përgjigjen e pyetjes kaluar, vjera është e moshuar dhe e smur dhe ka vështirësi të merr abdes për çdo namaz, leo të vesh çorapa të trasha dhe pastaj të përdor ato si meste. Mund të përdoret ky lehtësim? Absolutisht lejohet, në me thënë nëse çorapat janë të embulojnë këmbën, me thënë edhe janë të trasha, faktisht nuk janë të të dukshme dhe të holla shumë. Me thënë këto çorape mund të shfrytëzohen si meste. Dhe kjo është një lehtësim jo vetëm për raste nevoje, siç është rasti me këtë hallë, do të thonë që është e ka vështirë të merr abdes për çdo namaz. Kjo është një lehtësim i fesë në përgjithësi. Lirisht, do të thonë vetëm një herë duhet mi la këmbët, faktikisht me marr abdesin komplet, pa. I vesh çorapet e trasha, pastaj deri, do të thonë për 24 orë faktikisht prej mestit të parë që e merë, prej fshirjes e parë të këmbëve, më thanë nuk ka nevoj minë zjerë qëra, po vetëm merë mes. Pa, pa, nëse kemi marë abdes në mëngjes dhe mestin e parë kemi përdorur gjatë namazin drekës, kjo vlenë deri në drekën e ditës arshme. Deri në drekën e ditës arshme, pa, shumë mirë. Në regull e qartë dhe pyetja tjetër që kishte të bëj... Me istikfarin, pa. Pas në gjdo namazin me bën nga, nga 77 herë. Nëse ledzojmë tekstet fetare për vlerën e istikfarit, habitës se sa të shumë të janë dhe sa vlerë e madhe ka, sa vlerë të madhe ka shqiptimi i istikfarit. Dhe në ka një sevap shumë madhë mirë, po askun nuk është cekur se duhet me këtë numër, 77 herë pas do namazi. Pra ndaj, ashtu si që ka thënë edhe hoxha i nderuar Enis Rama, ashtu theme dhe unë se nuk ka, nuk mund të gjesh në fe, ndo një tekst fetari cili thot se kaq numrin duhet të jetë për me për shqiptimin e istikfarit pas çdo namazi. Ti bani istikfar sa të kesh mundësi. Pa. Para namazi, pas namazi, kur je duke pushuar, apo kur je në shtëpi, kur je në rrugë, istikfarin, do të thon, sa më tepër që e përmend aq më tepër sevape fiton te Allahu i madhruar. Mirë, po nuk është e caktuar me 77 herë. Sigurisht, është qartë. Kemi telefonat tjetër. Alo. Po, urdhërani. Ju lutem, po, ju lutem ulani zërin televizorit. Salam aleikum. Aleikum salam. Salam. Jam një dëgjuesa unë. Po, keni pyetje? Kemi shumë vështirë t'ju dëgjojmë. Po, kemi shumë në dyqe, hoxha, telefonata ka shumë vështërsi, nuk arrim të kuptojmë pyetjen e shikueses. Mund ta përsërisni pyetjen? Ka ikur kjo telefonat, shohim nëse kemi tjetër. Jo, atëherë vazhdojmë me një pyetje tjetër. Thotë një shikuese kam xhurin e lënduar dhe nuk mund të bie në ruku dhe sejsë, thotë si të falem. Në rastin e që është përmendur, falet ashtu si vjen më lehtë, ose ulur, ose shtrirë. Më dhënë ajo dhe më mirë situatën, ose hallin e vetë. Prandaj, si kur ka orët një njeri të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i është ankuar se nuk mund të qëndrej ulur për shkak një sëmundjes që e ka pas në trupin e ti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, falu në këmbë, nëse nuk mundesh, ullur, nëse nuk mundesh, shtrit. Me dhanë, kjo është feja islame, që është fej tolerante, që t'jep sidhje për gjithësha. Nuk është fej vështirësive. Si. Nuk është fej, me dhanë, e ngarkesave të cilat nuk mund t'i bëj njerëju. Nuk mundesh në kamp, lirisht, ullu, ose në këtë rast, pasi bëhesh ka fjalë për gjunjin pa. E lënduar, atër e shikon se si vjen më mirë, ullur apo shtrir, kryesorja namazin më smela. Po shumë njerëz duan ta bëjnë namazin të përkryer dhe nëse nuk mund të falen këmbë, disa madje braktisin plotësisht. Kjo është një gabim shumë i madh. Shumë është gabim. Disa pastaj. Kjo bëhet në emër të qëllim që të bëhet sa më mirë që është e mundur. Duhet me ditë se një pjesë të namazit nëse nuk e bën me arsye ti shpërblimin e ke sikur me bë ata. Do të thotë edhe ulu shpërblehet sikur ti ishte falur në kamp. Sigurisht. A nëse e falim për shembull sunetin ulur, se ka mundësi të falet ulur sunetin. Qëndron sikur kur ulemi në teshehut, kur e lexojmë tahiyatul ilahi,
o salavatu të tajibat. Nëse e falim sunetin për qef ullësh, vetëm me sejzde dhe ashtu ullësh, atër e kemi gjysmën e shpërblimi. Mëri po, kër e falim namazin, farzën dhe ose sunetin ullër më arsye, se nuk mund ndryshe të bëjmë, atër shpërblimin e kemi komplet. Dhe shumë është gabim me lën namazin, pse nuk mund të perfekcionojmë. Shumë është gabim. E sartë. E kuptuam, shojmë nëse kemi telefonues në linjë. Alo? Alo? Po, urdhërani. Salam aleikum. Aleikum salam. Përshëndetje për juve dhe për hoxhën. Faleminderit. Do të kam një pyetje se është bërë kjo çështje e leximit të Kuranit në cikël mujor, si shumë polemik mes motrave. Disa lexojnë, disa jo. Kur për shembull unë kam lexuar domethënë që edhe i bën bazë edhe shumë dietar, domethënë kanë lejuar domethënë leximin. E këto pistivit disa xhallore lejojnë, disa nuk e lejojnë. Kisha dashur një përgjigje për hoxhën. Po është bërë polemike madhe rreth leximit të Kuranit, domethënë sikur lejohet apo nuk lejohet. E qartë, kuptuam, aleikum salam. Tërhoq, megjithëse vetë shikuesi se ka disa mendime të ndryshme. Po. Fillimisht duhet me ditë se për, më thënë, disa, për një numër të madh të çështjeve të fikut që kanë të bëjnë me praktikën e fesë islame, ka mos pajtime mes dietarëve. Dhe këto mos pajtime duhet të respektohen. Në raste kur muslimanët e rëndom që marrin fetfa prej hoxhallarve, duhet të marrin nga një hoxh që me për të cilin mendojnë se është i ditur dhe i devotshëm dhe kaq mjafton dhe sipas asaj fetfaje duhet të punojnë. Pastaj shtjellimi dhe trajtimi i asaj çështje në mesin e njerëzve kompetent të fesë vazhdon. Po. E tash është një çështje divergjente kjo se a lejohet të lexohet Kurani në me thënë gjatë thënë ciklit mujor për gratë. Përsa i përket leximit e Kuranit për mendesh, nuk ka, në me thënë, lejohet pa dilemë, pa diskutim. Thënë, leximi për mendesh. Po sigurisht pyetja ka pas me mushaf, pa. Me kap mushafin, ndorë dhe me lexu. Me thënë, drejten, me saj kam lexune, shumica e djetarve ndalojnë, në me thënë që të preket mushafi, më thënë, për gruan e cila është gjatë ciklit mujor. E tash, disa komentime tjera janë se nuk prish pun, po sido që tjetë, une personalisht mendoj se nuk është pasi që lirohet për shemo prej namazit, prej agjerimit, lirohesh edhe prej leximit e Kuran. Mund të lexosh Kuran për mendesh, mund të bësh dhikr për arsye se dhikri bëhet edhe pa avdes edhe pa edhe në çfarëdo lloj gjendje siç ka thënë Aisha radhiyallahu anha për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Prandaj nuk mendoj se është një çështje të cilën mund ta presim 100%. Themi vetëm se kështu. Po. Unë mendoj personalisht se nuk është mirë të lexohet faktikisht të preket mushafi. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka porositur që të mos e prek mushafin vetëm sa që është i pastër, megjithëse pastaj ka shumë diskutime se kush u llogaritet si i tillë, mirë po nuk ka nevojë. Nuk ka nevojë të lexohet, mjafton të bëhet dhikr dhe të lexohet Kurani, ato pjesë të Kuranit të cilat i di përmend. E qartë. Vazhdojmë me një tjetër telefonat. Alo. Po, Rani. Ndoshta një pyetje për hoxhën. Po, cila është pyetja? Po, ka ikur kjo telefonat, atëherë lexojmë një pyetje tjetër nga mesazhet, hoxh thot, a mund na flet, thot një shikuese më dhëmb koka dhe gjatë Ramazanit a lejohet të pi vetëm barna të cilat janë si lloj pluhuri pa ujë, thot a prishet agjerimi. Nëse ato barna merren nëpërmjet gojes ose hundës, atër prishet agjerimi. A nëse merren ato barna që nuk kanë veti ushqyese në përmjet, më thonë, injekcioneve, më thonë, në ven të gjakut, atëherë nuk prishet. Më thonë, prandaj, çdo gjë që e fusim në gojë dhe e gëlltitim, më thonë, e prish agjerimi, qoftë barë. E tash, mund tjetë me arsye, për shemë mund tjetë në këtë rast, nëse ka kokë dhëmbje të mëdha dhe nuk mund të gjendet në një zgjidhje tjetër,
që të merret për shembull nëpërmjet injeksioneve ai bar, atë lejo ta prish dhe ti kompenzoj ato ditë. Mirë, po gjithçka që e gëlltitim, pa. E përbim, domethënë, nëpërmjet gojës ose hundës, qëllimisht i përmenda këto ditë për arsye se ndonjëherë edhe, domethënë, pikat e ndryshme që futen në sy ose në vesh ka mundësi që të kalojnë të ndihet shija në fyt. Mirë, po ato nuk janë vende të depërtimit të ushqimit, prandaj nuk prishen. Nuk prishet agjerimi nëse me ilaçet merren nëpërmjet veshit ose në syrit. Ndërsa nëse merren nëpërmjet hundës dhe nëpërmjet gojës, gjithçka që merret atë konsiderohet se ajo ditë është e agjerimit, duhet të kompenzohet më vonë. Nëse është nuk është shumë e domosdoshme atë, s'është mirë mi përdor. Sidomos për kokdhëmbjes, e kokdhëmbja zakonisht gjatë Ramazanit tash unë nuk jam mjek, po sipas asaj që e lexoj trupi humb shumë ujë dhe zakonisht një shumica e njerëzve kanë kokdhëmbje. Mund të jetë sidomos ditët e para të agjerimit. Mund të jetë diçka e përballueshme. Sigurisht, është e qartë. Shohim se kemi telefonat tjetër në pritje. Jo, ka ikur, lexojmë një tjetër pyetje nga mesazhet, thotë punoj me keramik dhe të tjera tallen me duart e mia nga se thotë më çahen duart, a duhet brengosen për këtë gjë? Jo, për kundrazi, Allahu i madhruar e do shumë atë njeri i cili ka fshatën e gojës së tij e nxjerr me duart e tij, me djersën e tij. Do të thënë, mu për këtë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka lavdruar në mënyrë shumë të veçantë të dërguarin e Allahut Davudin alaihi salam, i cili ka qenë mbret, mirë po nuk ka pranuar që të ushqehet nga buxheti i mbretërisë së tij, por ka dashur që të ushqehet vetëm atë që e ka fituar me djersën e vet dhe e ka punuar me duart e tij. Siç e dim nga historia e pejgamberit Allahut Davudit alaihi salam, ai ka punuar me hekra, ka ndërtuar parzmore dhe më thënë, si që thotë Allah subhanahu wa taala, ja kemi bërë hekurin të butë dhe ka bërë punime të ndryshme të hekurit. Dhe ai ka qenë mbret dhe s'ka pranu që të ushqehet me ndonjë pasuri tjetër, por me pasurin të cilën e ka fitu me djersën e vetë. Kjo është për tu përshëndetur dhe për ta uru këtë njeri, i cili, me thonë, punon dhe Allahu dhe pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, këta duar, si që ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, kërë ka pa një njeri me duar të qara, ka thonë, këto duar i da Allahu, subhanahu wa taala, se janë duar të ndershme, nuk kanë shkuat të duar me vjedhikon, ose me bëndë një punë jo të hajrit, por me bëndë një punë që është halal për me ushqy vetën dhe familjet. E mirë presim tani një tjetër telefonat. Alo? Po, urdhërani. Selam aleikum. Aleikum, selam. Selam. Alo, selam po, aleikum. Po, për jo dëgjojmë, aleikum, selam. Allah, ju shpërblet. Amin, edhe ju. Kam një qytje. Njona është në që se dënë me thirë dikën për iftar, një familje, e dikush një nën atë familje, dikush një nën. A është gjëna me ndo ata persona me tirë vetëm ata që në nëjë një starë. E dyta, në që se je i tirë në dorësëm për iftarë, e në që se është gjëna me po me ndorë me pi dishkan, o me konë ato me pi dishkan në qatë salë, a është e liu me shku, a kemë gjëna me shku, se se dim a pen, dikush a s'pen, po a është gjëna në që se pen me najti në qatë salë. Po, në regull, qarta në pyetje tuaj, tërhoqë, kur ftojmë dikën iftar, prej asaj familje, dikush mund të agjeroj, dikush jo, a duhet të ndajmë vetëm agjeruës të të thrasim për iftar? Nuk është mirë mi nda, nuk është gjuna me i thirë ata që s'kan agjeru. Është për kundra zi, është mirë mi i thirë dhe ndoshta kur ta shohin atë knatësin e iftarit, ndoshta mos po udhëzojnë, mos po agjerojnë edhe ata. Nuk ka kështu që është ndalume. Do me thonë, mi thirë vetëm ata që kanë agjeru, për kundra zi, do të kishte qenë një mirësile, mi thirë të gjithë, se feja së të ndalon, ti ki drejt mi dhonë iftar edhe njeri u që së agjeron. Në atë aspekt ki drejt mi dhonë në ushqim, apo? Ti mund është mi u bo mirë krejt, vashu zi ki drejt për shumë mi dhonë ushqim një mos besimtari. Kjo është e para. Do me thonë, nuk është ndaluar absolutisht, për kundrazi do të kishte qenë preferuar, sidomos nëse ka efekt. A do të kishte qenë ndaluar mos më i thirr nëse ti shkakton përçarje brenda familjes. Për shembull, një familje disa agjerojnë dhe disa të tjerë nuk agjerojnë dhe ti the i thirr vetëm ata që kanë agjeruar. Dhe kjo mund të fusë muhabete, thashë theme, zanka,
fjalë të kota, atër është më mirë me thirrjet. Në rast se ti mundesh me shkaktu ndonjë problematik ose ndonjë kështu paknaqësi, atër është më mirë me thirrje të gjithë. Kjo është e para. Pyetja e dytë kështë të bëj të shkohet në darsëm për iftar, por a mund të qëndrohet në një sallë ku njerëzit mund të mos jenë agjërueshëm, mund të hanë dhe të pinë gjatë kohës agjërimit para iftarit pra. Në darsëm për iftar. Po. Të shkojnë në kohën e iftarit në darsëm pra. Pikë së pari, në prezantimin e për vende ku mund të ketë për shembull harame, gjunahet më dha, siç është pirja e alkoolit, përzirja e gjinive, nuk lejohet me prezentuna për ato vende. Nëse në një darzëm, për shembull, pijet alkool, ta zëm dikush organizon që darzëmën do me bë me iftar, edhe pse shenja është shumë e mirë se me iftar darzëmën, po më duket interesant. Nëse aty për shembull pihet alkooli, më duket se e potencoja, po? Nëse pihet alkooli, ose nëse është fjala se vetëm dikush nuk agjeron. Nëse vetëm dikush nuk agjeron, nuk prish punë me shku. Thjesht dikush nuk agjeron, ne nuk i dim arsyet e atyre të cilët nuk agjerojnë. Mund të jenë me arsye, mund të jenë pa arsye. Nuk prish punë me shku, ti shkon edhe e bën iftarin kohën e vet. Mirpo nëse ka harame të tjera, siç është për shembull atmosfera me alkool, me gjini të përzierë, atë normal që nuk është mirë, nuk lejohet, haram është me prezentuar në ato tubime. E kuptuam, kemi telefonata të tjera në pritje. Mirpresim, njëra ka ikur, vazhdojmë me telefonatën tjetër. Po, urdhërani. Selam aleikum. Aleikum selam. Aleikum selam. Do të bëj një pyetje hoxhës së së moshme? Po, pa tjetër. E kam të një vëzë më rëqua allohë, ka të gjashmë të djetë. Edhe e ku lezu një vend që fjallë anëm i gjenë dhe rapë i zotit. A është e fest edhe nëse ka mundësi më rëqua në shëgjim. Edhe njerë nëse ka mundësi ta përsërisni? Nuk e kuptua mirë? Anëm, anëm. Anëm. Êshtë kështu fjallë anëm? Emen i vojzës, anëm. Në regull. Falemderit për këtë telefonat. Ne mirë presim edhe një tjetër telefonat. Alo? Alo? Po, urdhroni. Do është një pyetje për vojzën? Po, urdhroni. Cila është pyetja? Nëse ke dhimbje të kokës, apo dikon me për trup, apo me për dorë siran, në dorë trosh, po. A prishtë të agjerimi? Në regull, është e qartë pyetja, falënderit. Trosh shikua që kaluar, pas 16 vitë, është të ka vajzë, ka lexuar që emri anum është dhuratë. Lejot. Allahu e bekoft vajzën dhe e bëft të sjellshme ndaj prindërve dhe ty të bëft falendërues ndaj Zotit. Kjo është lutja që thuhet për atë që i lind fëmijë e para. E dyta, anum zakonisht njerëzit, sidomos me fëmijën e parë kanë qef me i vënë një emër të veçantë, që është shumë specifik. Edhe hulumtojnë nëpër internet edhe gjejnë emra të ndryshëm. Po këto emra s'do me thonë se krejt janë arabisht, edhe krejt vuadim kuptimin, ku me di që farë gjuhën, nështë është turqisht, nështë është persisht, nështë është spanjolisht, ne nuk e dim. Unë për veti nuk e di kuptimin e fjales anum, edhe nuk më t'inglon se është arabisht, nuk e di. Pa. Anum, nuk më t'inglon, ndoshtë edhe ka ndo një kuptim, se ndo njëherë edhe, se ne normalisht nuk kemi, nuk i dim krejt fjalet e gjuhës arabe, mirë po mua s'më t'inglon si arabisht është. Le ta shikoj, kryesorja emri duhet të ketë kuptim të mirë dhe duhet të mos jetë specifik për jo besimtarët. Këto rregulla duhet i plotësoj për më u leju me emërtu një fëmijë me atë emër. Në rastet të dhimbjes së kokës lejohet të përdoren supozitorët? Supozitorët, po, lejohet absolutisht, nuk prishet agjerimi me përdorimin e supozitorëve. Po, e qartë, e kuptuam. Tani kemi telefonatat të tjera në pritje. Po, urdhroni. Alo? Jeni drejt për drejt. Po, na dëgjoni. Regjia është në linjë, kjo telefonat. Nuk po arrin të na dëgjoj. Kemi tjetër telefonat. Po, urdhërani.
Selamu alaikum. Aleikum selam. E kam një pyetje, deshta me pyet Hoxhën, në qënë se njëre dhe mënë nuk kom në si me leviz, pa. I shtrit në shtrat, për në pyetjen për namaz dhe mënë, për me for namaz dhe me posa avdes, qësh është mundësia për naj letësim? Në rastet kur nuk mund të, për rastet smundja, apo nuk mund të lëvizet shtrirë? Po, për dhe? Pa. Në regull, do të kuptoni këtë nga Hoxha. Mirë presim edhe një tjetër telefonat. Pa, orë të rani. Alo, mi mbrë? Pa. Përshëndetje për Hoxhën ndërruar, të ishtë të bëjt dyqyqje. Pa, cilat janë ato? Unë kam një problem me frymarrjen dhe nga një herë duhet të përdor pompën, por a guxoj të përdor nëse jam agjërofshëm. Edhe pyetja e dytë është se lexoj Kur'an në telefon, më thonë të gjitha surrat që janë të renditura në telefon, a ban të lexoj ashtu si janë me shenja latine por në gjuhën arabe, a më pranohet? Dhe a do të vendos shamien, apo mund të lexoj edhe pa shamu? Po, të qartë është në pyetje. Nuk e kuptoj gjuhën arabe, por dhe isha të di a ka ndonjë vlerë. Po, e kuptuam, falënderit për telefonatën tuaj. Atëherë, hoqë për personat cilët janë të smurë, apo nuk mund të lëvizin, ka lehtësime, mund të falen shtrirë, pra... Sigurisht, sigurisht. Të gjitha gjërat që nuk mund t'i bëjë një person i cili është i paralizuar dhe i shtrirë në shtrat, i cili nuk mund të lëviz, mirë po është i vetëdijshëm. Po. Është i vetëdijshëm, atëherë ky person, nëse mundet dikush me i dhënë avdes, mirë. Nëse nuk mundet të avdes, është e vështirë jep tejmum. Nëse s'mundet as tejmum, për shembull shpeshherë persona të tillë janë të shtrirë nëpër spitale ku s'gjen ti ndonjë njeri që mund me dhënë tejmum ose avdes. Në këtë rast falet edhe pa avdes. Ashtu si kur se bim, përshon qëndrimi në këmë namaz, është shtyllë e namazit, po bje. Po, në rastet, në rastet të pamundësis. Kështu bje edhe kushtet e namazit. Uh-huh. Sigur përshon prej kushteve është kryesor, është avdesi, është e qartë. Sigur, po s'ke mundësi, nuk ele namazin, për sepse Allahu i madhruar ka thënë, fettekullahe mes të tatum. Frigohuni prej Zotit aq sa keni mundësi. Faktikisht zbatoni obligimet e Zotit aq sa keni mundësi. Mm-hmm. Prandaj, nëse mund të ushtie pa vdes mirë, nëse nuk mundet atëherë me tejmum. Nëse mund ta merr vetë tejmumin, ala më mirë, për shembull, një gurë mban me vetë dhe me atë gurin, domethënë i fërkon duar dhe sytë dhe kaç bëhet për namaz, për çdo namaz. Domethënë aq sa është mundësia për me ba, a që banë, ma tepër nuk banë asgjë. Sigurisht. Pa, kjo është, si që thashe dhe në pyetjet para prake që ishin, pa. Kjo është ajo lehtësimi, për cilin ka thamë, jësa mëllau më ka tërgu me një fejt e lehtë. Kjo është feja e lehtë. Po, zakonisht o gjitha nëse nuk mund të mirët abdes, apo të imum, ka dikush ka familjarë që mund t'ja dërgoj një gurë, apo një tullë për të marë, ndoshta abdes. Ata e kam për obligim. Ata e kam për obligimin t'in ndihmojnë, sigurisht. Po, po në rase kur ja ndodh, edhe kjo nuk është e mundshme, po. Atëherë nëse edhe kjo nuk mundet, atëherë mundet edhe pa abdes. E qartë, pyetjet tjera kishin të bëjnë a lejohet përdorimi pompës për problemet me frymarrje. Edhe kjo është një çështje divergjente, mirë po mendimi më i saktë sipas asaj që kam lexuar, është se nuk e prish agjerimin, për arsye se është oksigjen. Mhm. Domethënë që i hap kanalet e frymarrjes. Më thonë, si pas mendimit më sakt, përdorimi i pompës, për ata që kanë astmë, ose kanë alergji, dhe kanë vështirësi me frymarrjen, lirisht, përdorimi nuk e prish agjerimin. Përdorimi i pompës. Dhe leximi i Kuranit në telefon, me shkronja latine. A, me shkronja latine, po. Mirë, në pamundësi për me lexu Kuranin original, shpresojmë te Zoti i Madhruar që ka shpërblim edhe kështu me lexu, me transliterim, domethënë me shkronja në latine, mirë po fjalët në gjuhën arabe. Lejo, sigurisht, shpresojmë që ka sevap, sigurisht, po është, sigurisht që është i mangët ai lexim për arsye se shkronjat latine nuk mund të izavencojnë shkronjat arabe. Prandaj këta vëllezër dhe motra që e parashtojnë zakonisht shumë shpesh këtë pyetje, a ban me lexu domethënë Kur'anin me shkronja latine, mirë po fjalët, ju them lexoja e Kur'anin, edhe shqip, edhe me
transliterim. Po. Mirë po, fillo dhe mësoj Kur'anin. Po. Ne dim shumë raste njerëz të moshuar, 60 vjet, 70 vjet i kanë, edhe fillojnë me mësu leximin e Kur'anit dhe ja dalin. Nuk është ndonjë punë shumë të jetë rënd. Po. Më thon për leximin e Kur'anit. Dhe shkurtimisht duhet të ketë shami kur të lexoj Kur'an. Jo, jo, jo. Shamia është për namaz. Po. Domethënë kur lexon Kur'an ose kur ban dhikr, nuk është kush që të mbulohet. Po. Nuk është kush që të mbulohet. Mundet ashtu sikurse qëndron në shtëpinë vet. Po. Në çart tani mirpresëm një tjetër telefonat. Po, zrani? Alo? Po? A ka mundësi me ditë për shirkun, një pytje ozës, për shambull e marim për Sipri pytje? Iku kjo telefonat, shpresojmë të rinë kuadrat për ta plëcuar pjesën tjetër të pytjes, po? Mirë presim edhe një tjetër telefonat që është në pritje? Po, alo? Po, zrani? Dhe sa një pytje vëzhës po, cila është pytje? One kam një problem me kom. Gjatë folje së namazit në ndohë që bëm vaki kërë bilë dhe edhe të qona nuk më njërë me drejtu komën. Bëm vaki ta në do na uli më falë, a kri dhe shkafun, a jo. Në regullë, po, kemi pytje tjetër? E resotët e fora i folin kom, e tjera do na uli më falë. Po, e qartë është pyetja. Faleminderit për këtë telefonat. Faleminderit gjithashtu edhe ju. Atëherë të nderuar televizikues, këtu do të shkputemi për pak çaste për të rikthyer sërish në pjesën e dytë me telefonatat dhe pyetjet tuaja. Qëndroni me ne. Atëherë të ndëruat e shkues, jemi me emisionin Freskia Ramazanit, sot me ne është Hoxha Agim Bekiri nga Shkupi për të përgjigjur pyetjeve tuaja. Regjia më bën me dije se kemi telefonat në pritje, por zroni. Aleikum. Aleikum salam. Në përgjigjë të përgjigjë? Po, cilat janë ato? Aton, a e zhëllu në agjëllu pasitër. Kemi fështërsi, nuk e dëzojmë pyetjen? A e zhëllu në agjëllu pasitër. Agjëroni pas syfyr, në regull, pyetja tjetër. Këtë e këtë e me të nga bëndër, në nga të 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 nga mëzë. Jo, nuk është e qartë, kemi shumë pengesat në linjë, ka i kur këtë telefonatë, si do qoftë, arritëm të gjojmë pytjën e parë, por kemi tjetër telefonatë në pritje, mirë prej se më fillim i shtë telefonatë, po, urdhërani? Halë në Roma. Po, urdhërani? Do është me bitë huzën. E, këm haramen i nuk, unë e këm po sëllim tru, infekcion tru, paraliz, sleroz, edhe kanabes më ka qitë me pi, po unë e pasha zotin, po më vjen shumë letë me ninu. A më është ma dhomin për zizje. Faleminderit, natën e mirë. Faleminderit për juve. Inkuadrojme edhe një telefonat tjetër që është në pritje. Po? Alo? Alo. Alo, pashën të zizje? Përshëndetje. Në përshëndetje Sogjër, për dytë. Faleminderit, edhe ne ju përshëndesim. E kam një pyetje Sogjër. Po, cila është pyetja? Unë punoj në organizatë komunitare. Edhe njëherë, nuk e kuptua? Unë punoj në organizatë komunitare me përqindje. Po. Dhe të me ditë, a e kam halal ara? Në regull. Faleminderit për telefonatën. Atëherë hoç kemi disa pyetje të grumbulluara. Kemi një pyetje nga pjesa parë e misionit, thotë një shikuese ka problem me këmbët, dy rekate të namazit i fal në këmbë, pastaj dy të tjera të mbetura i fal ulur. Vepron drejt, mund të veprohet kështu? Absolutisht është e drejtë. Do të thonë, nëse kështu duhet. Për shembull, nëse dikush ka problem me këmbët dhe krejt namazin s'mund ta fal në këmbë, mirë po një pjesë namaz. Dhe falet sa ka mundësi në këmbë e fal. Pastaj kur i paraqitet vështirësia, atëherë mund të vazhdoj namazin ulur dhe namazi është në rregull. Po. Do të thonë s'ka çka mërzitet për atë. Agjerimi pas syfir? Agjerimi pas syfir është në rregull, vetëm se syfiri është sunet, shumë i fortë dhe shumë i dobishëm njëtën kohë. Syfiri nuk ban me lan për pikë qefit. Mi po nëse dikush për shembull i ndodh që ose është shumë i lodhur ose ka zonë gjumja, nuk ndikon në vërtetësinë e agjerimit të Ramazanit. Agjerimi është në rregull nëse kushtet tjera, do të thonë që i ka në rregull. Në saktë. Tani kemi tjetër telefonat në pritje, po urdhërani.
Selam aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Dostan një adoj si të hoqesën tërsh? Po, pa tjetër, ordrani. Unë e në Ramazanin edhe vëjti burë dhe mirë. Edhe njerë? Urnan? Edhe njerë nëse mund të apërsërisni? Po, unë adjoj. Po? Edhe vëjti burë dhe mirë. Në ithë, po. Keni gurë, po, në regullë. Po, edhe duna me ti pa tjetër ha pa nëzë ditë. A gu dhe një ti pa ujë? Në regullë, du ta kuptani nga hoxha këtë, falinderit, është po, e qartë pyetja. Falinderit. Para prakisht, kishim disa pyetje tjera, hoxhë, shikuj që thotë që ka pasur soli në tru, paralizë dhe i kanë dhënë të pi kanabis. Përdoret si loj ilaqë i caktuar, hoxhë. Ndërko që edhe agjeron, sepse i vjen letë. Pyetja ishte, a bën të agjeroj? A, është, po, në regullë. Me gjithë se ka pasë, për shembul, disa smundje të randa, si që sulmi në tru, skleroza, po. Nëse mjekët thonë se agjerimi nuk ndikon në shëndetin e ti, nuk është i rrezikshëm, atëherë agjeron. Nëse mjekët i thonë se agjerimi mund të shkaktoj pasoja të këqija, mund të ketë pasoja të negative, atë nuk agjeron. Ma dje e ka të ndaluar. Se nëse agjeron dikush se socjellimi i agjerimit me smundi kanë ose me mbytë, ose mi shkaktu probleme, e të kundër të janë qëllimit. Në raste shumë specifike, kur agjerimi mund të ndikoj negativisht, atëherë nuk agjeron. Prandaj e pyet mjekun, a prish mund të agjeroj? Nëse thot ti mund është me agjeru, mendoj nuk ndikon farë agjerimi në shëndetin tënd, atëherë aja agjeron. Sa e tha shumë letë më vjen me agjeru, po problemi se ka ato probleme tjera shëndetësore. Konsultohet me mjekun dhe pastaj vepron si pas. Përgjigjes së mjekut. Pyetja tjetër, punon në një organizatë humanitare me përqindje, thotë është e vejuar. Po, duhet me ditë mirë çka nën kupton me përqindje. Duhet të thonë, është më specifike. Duhet me definuar mirë për me shumë më dhon përgjigje se përgjigja e sakt është rezultati pasqyrimit të drejtë të pyetjes. Të situatës, po. Nuk e di çfarë përqindje, si me përqindje. Jo çdo përqindje, do të thonë është e ndaluar. Lejohet me punu me përqindje parimisht. Mirëmosi mos me ka mundësi tjetë për shemëll me sa të punoj ose sa pun të bëja që merë. Apo vasështë sa klient i dëmbanë në përqindje. Ajo parimisht prej, nuk prish pun ajo, parimisht. Mirë pun nuk e divë. Pra duhet sarot pytja për të marrë një përgjigje të plotë. Dhe shikoj se që pyti thot ka gurë në idhës dhe pa tjetër në mesdit duhet të marrë disa hapa. A mund të marrë atë hapa pa piruj, vetëm hapi, e prish agjerimin? Gjithçka që e marrim nëpërmjet gojës, edhe hundës, si e përmendëm, do të thonë nëse e marrim qoftë ai lasht, mund të jetë me arsye 100%, ama agjerimi prishet. Atë ditë duhet me kompenzu. Nëse është domosdoshme me marr atë ilaç, atë medikament në formë të hapit, nëpërmjet gojës, nëse kështu është domosdoshme atëherë merr, se është domosdoshme, mirë po atë ditë do ta kompenzoj, do ta laj kur të shërohet e mba atë ditë edhe një herë. E kompenzon agjerimin. Në regull, është qartë. Shohim nëse kemi telefonat në pritje. Po, urdhërani. Selam aleikum. Aleikum selam. Desha mja bo hoqës një pytje. Po, urdhërani. Cila është pytja? Desha mja bo hoqës një pytje. O, gjuna gruja me nejtë pa orin në dorë, në dorë, në dhënë, se gjithë shkon femna. O, gjuna me nejtë. Se pëmë skusër gjuna. Çikja pyetja është, selam aleikum. Në rregull, aleikum selam. Tër hoxha është gjuna të shëndroj gruaja pa arin në dorë. Ja, nuk është gjuna. Nuk mund të jetë gjuna, se dikush për shembull mund edhe mos të ketë. Sigurisht. Ajo është një vepër e lejuar. Gratë kanë të drejtë të stolisen me arë, për dallim prej burrave. Burrat s'kan drejt të zbukurohen me arë. Miraman, nuk është gjuna me nejtë pa arë. Mirë po, unë se e kuptoj pyetjen, gratë, ndoshta pyetja këtu e ka, gratë duhet të duken si gra, burat si bura. Dhe çdo lloj përngjasimi i grave me burat dhe anasjelltas, ajo është një prej mëkateve të mëdha, të cilat Muhamedi sa i ka mallkuar ata njerëz që ju përngjajnë, ata burra që ju përngjajnë grave dhe anasjelltas. Nëse këtu e ka pyetjen, atëherë
përgjigja është se gratë duhet të veshin rrobat stolite grave. Mirama, nuk është gjuna mos me mbajt stolite arit në dorë ose qafor ose biluzik ose kështu më. Absolutisht, nuk ka kështu diçka në fenë Allahut subhanahu wa taala. Në qartë, kemi telefonata të tjera në pritje, i mirë presim. Alo? Alo, mi mërëma. Po, mi mërëma, në zonë. Selam aleikum. Aleikum, selam. Disa nga bëho qësë një pyrkja. Po? Disa kam në të pa tjetër? E kam gjithu o qërimin e Ramazonit për ditës parë. Po? E burin, burin nga bëho shumë, dhe më ka thonë që më të gjera. Edhe po më shumë, a gjerimin e përdo nuk është për ty, kom dherë problem, dhe shkok i tina kom prishë 30. Të da peti kom njës në agjeru për ti nga borët. E kom gjina po, se bo pa po në qofë, këna jetë ashtë kjo me bo me të buri e në njëja ja, po jo. Që me bo një këshu të i hoqës, kështë kisha të ishtë. Po, e qartë është pyetja juaj, do të me një... Po, e kuptuan pyetjen tuaj, do të me një shala një këshil nga hoqë. Ndërko, kemi edhe një tjetër telefonat. Po, urdhërani. Alo? Po? Alo? Halo, mirë dita. Mirë dita. Deshta me pyt hoqën, se dit që e kë, ose ke vjel, ose për ndonjë arsye ke prish gjatë Ramazanit, po? Edhe nuk e keni amunësh edhe ato dit, ka, u ka ndur një vit, ka kalu, me ninu mas Ramazanit, apo ndoshta si të kalon ai vit, s'ka në hupë s'ke s'munësh me ninu. Dhe keni fjallën për ditët e Ramazan të kaluar. Unë mu më kam duhet, a mu në shtash me i ninu, a dhe mas Ramazani. Në regullë, është të qartë pyetja. Kemi tjetër telefonat? Halo, mirë dita. Po, mirë dita. Selam aleikum. Aleikum, selam. Pyetja jam është këto, a e prishin pika të agjerimin, dhe nëse i hanë sojt pa dhe dhije, a e prish agjerimin? Pikat për sy, e apo? E pikat për sy, po, po sy, të arroba me cek. Në rregull. Edhe namazin e sabahit, a bën me fal për shembull nëse zgjel gjumi, në kohë të namazit të sabahit a bën me fal kur çon afi gjumi, çfarë? Në rregull, çarta e pyetjes tuaja, faleminderit. Tër hoxhë, shikoj se çan kohë të burri nuk e lën ta xheroj dhe ka 3 ditë që ka ndoshta detyruar të prish agjerimin, por agjeron fshehtazi. E para, këshilloj atë bashkëshortin që ti tutet Allahut Azza wa Jalla dhe mos me pengu një rob Zotit për me qu në vend një obligim Zotit. E para. E dyta, nëse mundet me agjerum sheftas, agjeron. Nëse detyron me prish agjerimin, ajo le të vazhdoj agjerimin se nuk i prishet agjerimin. Pra, edhe nëse detyron të për shembull, ajo fillon agjerimin dhe ai me dhun i jep me pi. Edhe me hangër, me dhun. Ajo le ta vëzhdo, edhe pse e pi edhe, edhe mund të haj për shembull me dhun, agjerimin le ta vazhdoj deri në iftar, se nuk i prishet agjerimi. Ajo mbetet agjerushëm. Ajo mbetet agjerushëm. Kundërse u shehet dhunshëm. Pa, pa. Në sartë. Kjo është. Pyetja tjetër. A nëse s'mundet me agjeru edhe këtë të ishte me thënë? Pa. Nëse nuk mundet për shembull me agjeru fshehurazi, s'ka shans. Pa, sigurisht. Atëherë, me thonë, do t'i kompenzoj ato ditë kur t'ketë mundësi, nëse jepet mundësia. E qartë. Kështu e në opcijamet. Kuptuar. Allah e ndihë maftë. Amin. Kemi tjetër telefonat, urdhërani. Selam aleikum. Aleikum selam. Kështë me vetë hoqën gjatë në matit në fide. Po? Në sezbe. A këtësë me bërë të në shqipët? Edhe njëherë, në sejzde, s'fara gudzon? Me të sejzde, këtë njëherë, gudzon me të gjuhën Shqipe. Në regu. Gjatë namazit në file. Po, sigurisht, e kuptuam pyetjen, faleminderit. Tërhoqë, shikuesi që pyet për ditët cilët e ka prishur agjerime për shkak të vjellis, është fjala për Ramazanin e kaluar, a mund të kompenzohen pas ti Ramazanin? Shiko, obligim është, deri sa s'ka artha Ramazanin tjetër, mi i kompenzohen. Pa. Mirë, po nëse i ka ndodhur në një vështirësi, në një rrethant që s'ja ka mundësua ti me agjeru, i ka ndodhur rrethana që s'ja ka mundësua, atëre agjeron, ato ditë duhet mi kompenzua, dhe pse vjen Ramazani tjetër dhe kalon. Pa. Mirë, po për pikë qefit nuk ban me lën, nuk ban me lën kompenzimin pas Ramazanit të radhës.
Ta nuk kanë humbur këto ditë, edhe pse këto ditë duhet mi agjëroj. Ka kaluar një vit po. Po. Mund mi agjëroj. Duhet i agjëroj faktikisht. Pyetja tjetër, shikuesi se pyet për pikat në sy, e prishin agjërimin? Pikat në sy nuk e prishin agjërimin. Po, thot pavedije i han thonjt. Është shprehje shumë njerëzve. Po, ata është ajo një veprim, edhe ajo nuk është, më thanë, është nuk e prish agjërimin absolutisht. A lejo të falet sabahu kur ti del xhumi, thot kështu. E po. Sabahun duhet mi bë krejt se bepet për me e falë në kohën e vetë. Mm-hmm. Se kjo pytje po. Është njëtë, me thonë, a ban të fali namazin pa avdes, kështu veç thjesht pse harraj. Mm-hmm. Me thonë, koha e namazit është kushti namazit. Nuk ban të neglizhojmë këtë kusht, për shemë, nëse na del gjumi, falemi në kohë, nëse nuk na del, falemi kur të zgjohemi nga gjumi. Ja, gabim është tu. Mm-hmm. Duhet t'i bëjmë krejt kushtet, alarmet, ose të lëmë dikant që do t'na thrasë për namaz të sabaut. Nëse me gjithë ketë prap ndodhë që t'ka i koas, edhe prap mundet me ndodhë njëherë, atëherë e falë kur zgjohesh. A nëse e kelon, nëse e kelon qëllimisht, atëherë ma shumë duhet mu pendu, se nëse e kelon për shembull, veç nëse zgjohesh, ashtu dikush e le. Nëse më del gjumi e fali, për ndryshe e fali ka 8-9, kur të ndel gjumi, atër kjo llogaritë se e ke lënë namazin dhe është mëkat i madh. Duhet të pendohet njeriu dhe në këtë formë mos e kuptoj namazin. Por duhet namazin ta fundoj në prioritetet e tij, do të thonë që me fal me kushtet dhe shtyllat e namazit. Kuptuam, mirpresim telefonatën e radhës. Alo. Alo. Po, jeni drejt për drejt. Roma. Po, përshëndetje. Jam në kyçë do të thonë për hoçën do të thonë. Po, cila është pyetja? Unë shoha natysh. Nëse më falem që është për gjithmonë të 7 vjetë, 3 marqë, ku më gati 7 vjetë. E gjithmonë e jetë në parke, në botës ti, krej kërë falë, u krye namazë. Ta është po thonë mi bo mas farëve, edhe ta, a më blamin mas farëzit në njëherë, a më falë në edhe së të njëtë në sërë. Që është kjo punë, së po mu me kuptu që ta. Në në këmë pas babë në knushë me në thonë që është të gjithmonë. E tash, po thonë, një me i botë e sfitë mas farëzit, me vë amen, të në në njësë me falë. Po, po, e qartë të shpytja, do të ameni përgjigjen nga hoxha. Në që ta du me në trebuë. Po, sigurisht do t'ju tregoj hoxha, falinderit për telefonatën. Kemi edhe një telefonat në pritje, po? Ale, mirama. Po, rëzrani. Që e tira më herë për vajkana bisit e këmaram, a dashta me pitë hoxhën, pse kur për falëna, po më vinë gazë natë shumë shpesh, për duhet me mërë 3-4 herë avdes, pa petëm vjenë gazë natë, të lutëm më akfi përgjigjen. Do të meni, inshallah, një përgjigjen nga hoxha, falënderit për telefonatën tuaj, e kemi edhe një telefonat, po? Aleikum salam. Përshëndetje vëllezër të nderuar, shumë edhe për juve për ajo kohë Ramazanit. Faleminderit. Urim. Edhe i kam dëgjuar për hoxhën. Unë fona, rregullisht fona. Po do të vit hoxhën, po du me di për shembull, fona do të di, po kthimin, po du me pa nuk i di. Në fshanë fjalë këto ato e di me për shqip. Po tham a e kena gjuna që përshamu më përvjeti fona, edhe nësë ma nuk di të apam, që krejt arabizdo me vëllon me nuk di, po dikun të fjallë ato këto i di, pa. Po du me thona kjena gjuna edhe tam pranohet mu, që më përvjeti po tam që nuk e di arabishte, e para, edhe dyta, pak ma herët e murani të bli, i muraj, po tu të thash nëse kumprish Ramazanin, atin, a në morin, lulleve, Po nëse unë mora paket, po shumë ahtu njerë, tash nuk e komplish Ramazanin. E keni marë erë luleve, apo? Në regullë. Po, një tubë, blie, mora jetë, po ta një ka me njerë. E qartë, po. Do ta kuptani këta nga hoxha. Në regullë, falinderit. Tërë hoxhë kemi disa pytje. Të grumbulluara thotë gjatë namazit na file, në sesë dhe a mund të lutemi shqip. Lejot. Po. Shkurt se shumë pikë. Pa tjetër. Pyetja tjetër e shikues thot falet që nga mosha 7 vjeçare dhe pa, si ti bën tespit pas farzit. Tespit nëse i bën pas farzit, pas sunetit nuk prish punë. Namazi është në rregull.
Nëse pyet cila është forma më e mirë, më e preferuar, ajo është ajo formë që e ka bërë pejgamberi alayhis salam. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tasbihti ka bërë pas farzit. Mirë, më edhe më bëu pas sunetit nuk prish punë. Në qartë. Prandaj nëse s'do me prish tertibin, vazhdo. Mund të hutohet. Pas, prish punë, absolutisht. Në qartë. Pyetja tjetër, kjo shikuesi që thotë se ka problem me gazra me gjithse me rabdes. Çfarë veprojmë këtë rast? Nëse dalim për ti gazra, duhet me marr rabdes. Nëse s'mund, për shembull, nëse ka s'mund t'i mbaj gazrat asesi, atër njëherë merë abdes edhe pastaj falet. Po, edhe pse vazhdimisht ka probleme me gazra, merë abdes njëherë dhe vazhdon të falet. Ama nësa vetëm vezvese, për shembull, zakonisht kur merë abdes i paraqitet kjo, atër nuk vepron bazë të dyshimeve. Prandaj kur ka ardhur një njeri te pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe i ka thënë, kam problem me gaz, me stomakun. Po. Ka thënë pejgamberi mos dil prej namazit derisa të dëgjosh zërin ose erën. Faktikisht, të vërtetosh 100% s'o shprish. Jo vetëm me vezvese dhe me dyshime. Sa të rrin atë lojën e shejtanit dhe shumë vështirë e kemi dalë prej asaj. Prandaj, nëse dikush, se pyetja e përgjithshme, nëse vazhdimisht ka gazra, s'mund të një herë merr abdes, është një sikur se dikujt që i rrjedh prej trupit gjak ose dikush që s'mund ta mbaj urinën, vazhdimisht i rrjedh, ata marrin një herë abdes dhe pastaj falen deri në namazin tjetër. Namazin tjetër marrin prapë abdes. Pa. Kështu veprojnë. Edhe përkundër rrjedhjes vetëm është i plot namazi dhe abdesi është. Sigurisht, sigurisht. Edhe përkundër rrjedhjes ai quhet sahibi luzer, që e quajnë hoxhallar të vjetër, njëri me arsye. Eqartë. Njëri me arsye. Po. Para se të përzijmë pyetjeve të mbetura, kemi telefonata të tjera në pritje. Po. Urdhrani. Falë një pytje ogjës. Po. Unë tash e kumë njësë mu falë, po am lejot mu falë me televizor, me rëshu televizion, mu falë se nuk e kam qartë krejt me i dato. Po, e qartë është pytja, falë nderit. Ok. Kemi edhe një tjetër telefonat. Po, zrani. Alo, për në dëgjani. Presim pyetjen tuaj. Jeni në linjë. Ka probleme kjo telefonat. Ndërkohë kemi një tjetër telefonat, e mirë presim. Alo? Alo? Po, urdhrani. Deshta dhe bani pyetje hoqës. Pa tjetër, cila është pyetja? Selam alejkum, në kolidhje me agjerimin, po është pyetje kështë të gjithshme. Po, nuk prish punë. Disa me ditë në nikabi, që është punë e ti, është obligima, është në sinetë ose dishka, edhe gratë e pejgamberit të rëndonë, se në ma kam posë nikabi, o do të qyshja ka të mëllonë. Pa, e qartë të shpytja, falënderit për telefonatën. Thot, apo kemi sërish telefonatë, mirë presim edhe këtë telefonatë, po? Selam aleikum. Aleikum selam. Jam një që kusë ka Ferizoj, pa? I përshëndet. Edhe ne përshëndesim. Sad, gjesa një pyte për hoxë. Po. Në pen do mëjtëra komentiru për shakë se djallin e komporta dhe kësi, u desë më ngojnë për mjekë, poshtë për tjetë, një të atë të trovem, për a gjasë tjohë, po a për atë tja. Një se më duke kontrolën, edhe e kom prishë, dhe kom përndu mas mujtë Ramazonit, a kom i në gjena, as kom i në gjena, disa një pyte për hoxë. Êshtë djalli së mura, po jo? Po, djali e smru, të e tash ka që ka u këmë për ishtim, me nej me djali, njësa vë hu pak dhe dijen, edhe njësa me e frisë. Po, në regull. Falënderit. Po, e kuptuam pyetjen, falënderit. Aleikum salam. Atër hoqë, pyetja tjetër, thot, shukuesja pyetja, ka gjuna që nuk e kuptan, thot, qëfar themi gjatë namazë, sëpse është në gjuhën arabe. Nuk e ka gjuna, mirë po njeri u vazhdimisht në nëzitet që të mësoj. Po, është mirë me ledzu ato lutjet, përkëthimin e surës fatiha. Kërë ledzani ajet, mund të adi kuptimin në gjuhë shqipe. Sigurisht, unë gjithë një i këshiloj musliman që të ledzim përkëthimin atyre sureve të shkurta që i ledzim namaz. Ama gjuna nuk e ka nëse nuk e di. Po, thot e ka prishë agjerimin që ka marrë erë luleve? Ja, nuk prishë agjerimin me marrën e erënave të mira. Më thonë nëse nuhat e erna të mira qofë, shenë ata parfumet të ndryshme, lullja ose gjelma ose që dhe qofë, më thonë nuk prishë të agjerimi. Në qartë. Thotë, a mund të falet pas televizorit, shikuesja që është fillestare? Në fillim mund të bëjnë kësi lloj tolerime, ose me mbajt një letër me vete,
Dhe ka zakonisht fletushka, pa. Që me vizatime të mësojnë se si me i falë namazin hap pas hapi, ose me mba një flet, ose me televizor, disa të mësot mirë, po du të me mësu. Ja, ashtu me shku, dhe gjithë një me televizor më falë, ja. Exact. Dhe nduhet të mësoj. Deri sa ta mësoj, tolerohen këto gjera. Po, e qartë. Kemi telefonatat të tjera në pritje. Ordrani. Alo. Po. Një pritje ogjës. Gjyshi jam ka me shku në haqë. Po, e ka Interpolin. E fletare, se ka ndalume. A është? A zhjet njej, si kur me që dikon me vedel, qëto me pare. A është? Njej. Në regull. Edhe një me se bën? Po. A është se vab me lezu kuron një qep, se arabisht nuk di, po vesh qep. E qartë të shpytja. E mirë presim edhe telefonatën tjetër. Ka ikur, atëherë përgjigjëm e këture pytjeve të kaluara, thot në tregoni për nikabin. Shikuese që pyet për nikabin. Po. Disa djetarë mendojnë se është detyrim, disa djetarë mendojnë se është sunet. Po, dhe pyetit si kanë qenë gratë e pejgamberit. Sigurisht që kur ka zbrit mbulesa, normal që gratë e pejgamberit së rrasam kanë bajt një kapat, s'ka dilim. Po, e qartë. Shikuesis që ka prishur agjerimin për shkak të smundjes së djalit. Po, edhe përmendi se sikur mirat fikt. Po, ka filluar të humbë ndjenjat. Arsyet për me prish agjerimin janë udhëthimi dhe smundja. Nëse dikush është vendas dhe ka ndonjë punë të vështirë ose ka ndonjë problem, nuk e prish agjerimin përposa nëse rrezikohet. Nëse rrezikohet shëndeti i tij ose jeta e tij, atëherë e prish. Eksakt. E sipas asaj që e tregoj ai, më thënë është alivan, gati sa është alivanos edhe kështu që atë ditë do ta plotësoj me një ditë tjetër. Po, e kompenzon pas Ramazanit, pa, me agjerim. Do ta kompenzoj. Pyetja tjetër thotë, a mund ta dërgoj gjyshit dikon në haxh bedel pasi nuk mund të udhtoj? Ka të ndaluar, nëse... E ka, më thënë kërkot. Po, absolutisht. Nëse ka mundësi, atër mundet me që një bedel, bedel dhe me thënë zëvendës. Pa. Edhe shpërblimin e ka njëtë si kur me shku vetë. Po, në mund të lexohet Kurani në gjuhën Shqipe? Kurani duhet të lexohet në gjuhën Shqipe, mirë po normal, nuk i ka shpërblimin si kur me lexu në gjuhën Arabe. Është mirë, gjithë shka që mëson për fe, që lexon Kurani, më thënë ajo është mirë. Më thënë, çdo literaturë fetare, po sidomos edhe Kurani që e lexon në gjuhën shqipe është mirë. Është vepër mirë, shpërblesh për ta. Mirë, po nuk e ke shpërblimin sikur me lexu origjinal. Prandaj duhet me sidomos këta të rinjt, ata që janë në gjendje ende me mësu, duhet me mësu Kurani me lexu origjinal dhe krahas asaj me lexu edhe në gjuhën shqipe. E qartë. Vazhdojmë me një tjetër telefonat. Alo. Po, urdhrani. Ju lutem ulni zërin televizorit. Po. Po, është ai voj kanabisit me dicional është haram. As është haram. Lutem u mohti përgjigjen. Faleminderit. Në rregull, e kuptuam pyetjen tuaj. Kemi tjetër telefonat në pritje? Selam aleikum. Aleikum selam. Selam. Kishte një pyetje hoqës më apo? Po, urdhrami. Tash i këmë të shkronjat e Koranet, po dhe më thonë, këmë vazhdo beri në gjysh Koranet me shku, me lezu, nashta ka një herë të ndohë që po gaboj një forë që përshambulli për 2 gabinë të 3 gabinë që ka shkilostari jam, përsa i këmë të shkronjat. Po, më në vazhdo me lezu dhe me buhos me nëse mëj me arritë gjatë mëjtë Ramazanet. Në regull, qartë ta pyetje tuaja, falënderit për telefonatën, njëkosish kjo ishte edhe telefonata e fundit për emision në sotëm, atër hoq pyetja që përsëritet për kanabisin. Vaj kanabisit, me sa i di une dhe në për, më thënë, apteka shqitet. Po, në për barnatore. Barnatore, po, në për barnatore shqitet. Edhe, masi, në thonë, se me thonë drejtë nuk e di çka, po kanabis e di çka është, bima i kanabisit, po është kanabis medicinal. Po. E kanabisi medicinal nuk ka problem. Nuk ka problem, se nuk është, me thonë, e kanabisi cili e dëmton sistemin nervor të njerëju. Po. E tash nëse e preferojmë mjekt, atëherë mundet me e përdor. Në regull dhe shikuesja që ka mësuar shkronjat dhe thotë,
bën gabime, a mund të vazhdoj të bëj hatme edhe pse bën ndonjë gabim eventualisht gjatë leximit? Duhet me vazhdu, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë ai që e lexon Kur'anin dhe e lexon me vështirësi ka dy herë shpërblimin. Një herë pse e lexon, një herë për shkak vështirësisë. Duhet më se kështu edhe kam mësu. Kështu do të mësohet ta lexoj Kur'anin, domethënë me ushtrime të shumta, se për një herë ti s'mund bësh perfekt. Leximi edhe në gjuhën amtare. Sigurisht. Leximi edhe në gjuhën amtare me ushtrime bëhet pastaj lexojmë rrjedhsh. Po, atë hoz këtu arritëm në fund të këtij emisioni, ishte kënaqësi që sot ju kishim në këtë emision. Gjithashtu Allahu ju shpërbleft edhe një herë. Amin. Të herë të ndëruar të rishikues, këtu e përmbyllim emisionin e sotëm Freskia e Ramazanit. Deri në takimet e radhës, selam aleikum dhe miropafshim.